Rrofshi, shife pill motrën, ja. Shi si rri, mos si motra i shqim. E tani do i bi me dorë, a kupton? Si kam rënë herë me dorë live, unë do i bi me dorë, a kupton, duke menu Denisa. Pa për gjeni video Denisa, shife. Shi si asi porno star. Shi, 13 vjeqe, bu, shi. Shi. Ku të me ikë, më si një vjesh? Ha? Për të qifsha shitorin e kajt, për jesa qif Denisa. Shi. Ja. Soma lokacionin. Për zotin, ky duket që është i limit. Po më vdek familja i limit tash, po që ka limi? Që ku e ka limin aty në cep, shi? Shi limi, shi limi në cep. Shi, shi, a limi mora e? A limi, a kupton? Ha? E? Ktheja çunin limit, do kas do të vrasë limi, shi. A, ja, amatori lim hotit kjo, ja ka dhënë lim hoti, shi. E ta falë zoti çunin e limit, shi. Shi, dhe rëp në heq madh e limit. A qifsha rëp në pjellë, dhe rëp që ditë rrit fëmin e lim hotit, dele fol ti më qifsha motrën në pjellë. Që e lokacionin, me që të me pru policin, qifsha motrën, o qifsha rëp në pjellë, do me pru policin, e qifsha familjen. Për tani gjejmë një foto të mirë se ta shima, por të mira me dorë. Rëp të mira me dorë. Shive rëp shimi, shive operacioni, shive. Shi. A. Shive si e ka barku, si si e ka barku në gjithë qame. Si si e ka barku në gjithë qame. Shi. Shi. Si si e ka barku në gjithë qame. Shive vari garisten. Shive si e ti gjujt topet e limit, shi si i gjujt topet e limit. Hello, ja pra këto... Ku i këtë qifsha motra? O qif... Hello, Ah. shiko ku jemi sot. Na plasikari, na plasikari, se mjeti. Shkojmë pak te Na Lodra. plasikari. Sot jam veshur edhe si kalama. Ja. Që jemi fiks për Lodra. Ja, Përshtatet dhe modeli Flora. na plasikari. O që na plasikari me gjithë klejan. Edhe ty qifsha rëp. Edhe ty qifsha mo, edhe ty do të qije quni limit. Edhe Edhe na plasikari, do i pshke shkallë, inshallah bjen. Ja, sa po marrim biletat. po na plasikari. Biletën. O që na plasikari. Sa? Ja. Por duhet pritet Ah. sa të lirohet pak radha se është Po rralla, është super rrallë do qinë gjithë të nisën. Sa po të lirot rralla, se do i qinë gjithë të nisën. rradha ime dhe Është rralla.